nementatit et birit et shpirtit shajt. Amen. Hiri i Zotit ton Jezu Krishtit, dashnia e hyjtat, dhe bashkimi i shpirtit shajt, kjoft me ju të gjithë. Vlazën e motra, në fillim të kësaj eukaristi, ta falendrojmë Zotin për gjithat mirat që ne i kalan, sepse eukaristia është falendrimi më i madh që na njerëzit mund me i kushtua atit, sepse në eukaristi biri i tij Jezu Krishti bahet korp e gjak që të na ushqejnë shpirtnisht, që në këtë jetë mos t'jena vetëm, por t'jena me Krishtin. Po ashtu, penohna me gjithë zemër për gjitha ato mëkate që i kena bo, sepse tu mëkatnua i na largo prej Zotit e prej njëri tjetrit. Ashtu se se cili në heshtje i kujton e ato mëkate dhe ja beson mëshire Zotit. Por fehem. Hyu i gjithë pushtetshëm pas të mshirë për ne, na i falë të mëkatet tona dhe na përcjellë në jetën e pasosëm. Yeah.
te lutemi. O ati mshirshëm, dëgjoj lutjet e mia, dhe shëndrite zemrën time me hirin e shpirtit shenjt, që ti mbashtoj densish sakramentet e tua, ti shërbej besnikrisht kishe satë, e te të dua ty me dashnit e përheshme, në për Zotin ton Jezu Krishtin, birin tënd, që me ty jeton e mretnon në bashkim me shpirtin shenjt hyj, për të gjithë shekujt e shekujve. Lexim për librit të Jeremis profet. Fjala e Zotit me që drejtuar e me tha. Para se të trajtoja në krahërorin Amnor të njoha, e para se të dile nga gjiri Amnor të shenjtërova, të caktova të jesh profet i popujve. Përgjigja, eu o Zot hy, po nuk di të flasë sepse jam fëmi, por Zoti mu përgjigj. Mos thuaj jam fëmi, por shko te të gjithë ata që do të dërgoj, dhe thuaj o gjithçka do të urdhnoj. Mos ki kurfar frike para tyre, sepse unë jam e ty për të të mbrojtur, është fjala e Zotit. Atëherë Zoti e shtriu dorën e vetë, ma preku gojën time e me tha, ja, unë po i vë fjalet e mia në gojën tënde. Ja, sot, po të vë përmbi popuj e përmbi mbretëri, për të çrrënjosur e për të rënuar, për të shkatruar e për të shpërndar, për të ndërtuar e për të mbjell. Fjala e Zotit me që drejtuar e me tha, çfarë po she, o Jeremi? Unë u përgjigja, shoh thupën e bajames vigjiluese. Pastaj Zoti më tha, mirë pe, sepse unë rri zgjuar mbi fjalën time për ta zbatuar. Fjala e Zotit. Ja, Spirit, die Hülle, aus
Lexim prej letrës së shën Paulit apostull drejtuar Efesianëve. Qoftë bekuar hyj Ati i Zotit ton Jezu Krishtit, i cili na bekoi me çdo bekim shpirtëror në qiell në Krishtin. Në të na zgjodhi para krijimit të botës që të jemi të shenjt e të papërlyer para Ti në dashuri. Ai na parashënoi për vete të jemi bijë në shpirt në sajet e Jezu Krishtit, me pëlqimin e vullnetit të vetë për nderë të lavdisë së hirit të Ti, me të cilin na pajisi me antë të dashurit. Në të, në sajet e gjakut të Ti, e fituam shpërblimin. Në të, na u falen fajet me antë begatisë së hirit të Ti, të cilin hyje ndikoj në ne bashkë me çdo urti e kuptim. Ai na vuri në dijenim mbi misterin e vullnetit të vetë, synim që lirisht kishte vendosur, që më parë ta kryente në të, kur të plotësohej koha, do më thënë të vërë çdo gjë nën kryesinë e Krishtit, gjitha qenjet që janë në qiell e në tokë. Në të, edhe ne u bëm trashëgimtar të paracaktuar me vendim të Ati, që vepron gjithçka sipas pëlqimit të vullnetit të vetë, të jemi në nderë të lavdisë së Ti, ne që me pare vum shpresën në Krishtin. Po në të, edhe ju që dëgjuat fjalën e së vërtetës, unë gjilin e shëlbimit tuaj, pasi besuat në të, u vulloset me shpirtin shajt të premtuarin, që është pengu i trashëgimit ton, për shpërblimin e plot të atyre që u ben pron e hyjt në nderë të lavdisë së Ti. Fjala është e Zotit. Zoti qof me ju. Lexim Evangjellin sipas Lukës. Po atë dit, dy për e tyre po shkonin e një fshat që quhet Emaus, është larg Jeruzalemit 60 stadje. Ata bisedonin me njëri tjetrin për të gjitha këto ngjarje. Dhe ndolli që, ndërsa ata po flisnin e po bisedonin kështu, vetë Jezusi u afrua dhe po ecte me ta. Por sytë e tyre ishin të penguar ta njihnin. Ai i pyeti, që janë këto fjalë që ju po i flisni mes jush ulles? Ata u ndalen të trishtuar e njeri prej tyre, ai që quhet Kleof, ju përgjigj. A thua, je ti vetmi nga të huajt në Jeruzalem,
që nuk di që ka ndodhi në po këtë dit, a i i pyeti, po qka? Ata ju përgjigjen, qka i ndodhi Jezusit prej Nazaretit, që ishte profeti mall me vepra me fjalë, në sy të hyjit e të mbarë popullit. Si krerët e priftërinve dhe këshilltarët tanë, e dorzuan të dënohet me vdekje dhe kërzuan. Ne shpresonim se ai do ta çliront e Izraelin, e përmbi të gjitha këto, sot është e treta ditë që ndodhen këto ngjarje. Madje edhe disa gra prej tanëve na habiten, ato qenë në agim të varri e pasi nuk e gjetën trupin e ti, erdhen e na than, si ju duken engjujt e u than, se a i është gjallë. Po, edhe disa prej tanëve shkuan të varri, dhe gjetën pikrisht ashtu si than gratë, por atë nuk e panë. A i u tha, o te pa mend e të ngadalshëm, që të besoni gjithë shka para lajmruan profetet. Po, a nuk u desh që Mesia ti pesoj të gjitha këto, e kështu të hyjë në lavdinë e vetë, e që nga Mojsiu e të gjithë profetet, u shtjelloj kretë shka flitet në shkrimin shenjt për të. Kur ju afruan fshatit ku ishin nisur, a i bëri gjasme po vazhdon të ullen. Por ata ju vunë, rime ne së u bënat e dita po shkon në të sosur, dhe hyri që të rime ta. Kur ullë me ta në tryez, mori buken, u falenderua, e theu dhe wala. Atyre ju hapen syt dhe njohen. Por a i u shduk para syve të tyre. Atëher i than njëri tjetrit. Po a nuk nëndizë i zemra neve, ndërsa po bisedon të ullës me ne dhe nashtjelon të shkrymin shenjt, u quan me njëherë u këthyën i Jeruzalem, i gjetën të mbledhur të 11 dhe ata që ishin me ta. Të 11 u than, me të vërtet unë gjallë zotëria dhe ju dëftua Simonit. Atëherë edhe këta u treguan çka unë gjallë ulles dhe si e njohen kur nda u buken. Fjalla e Zotit. I dashtun fra Kristian, dashtun meshtarë që një këtë pranishëm, fra Ivanit, Pater Pashkos, provincialit, Pater Mirësit, famulitarit, për nërume dhe autoritetit politike, mota që në të të pranishëm, për dashtun vlazën e motra. Krejt, kisha është një popull me shtarak, në sajt pakzimit, për nëryshën është me shtaria që merët për mes sakramentit e urdhnit të shenjë. Njëse e urdhë shenjë që përbahat nga i peshvi, me shtarët dhe diakonat, ka si të tyrë me vepru në emën dhe në personin e Krishtit, në shërbim të misionit, me mësu, me shejtnu kulti liturgjik, me ullheq njëtën baritore, i peshvi është plotësia sakramentit e urdhnit. Me shtarët janë bashku me i peshvin dhe varen për i peshvit misionin e tyne. Me shtaria themelot me shtarin e Krishtit dhe në bashkëmënim dhe në bindje nda i peshvit. Në ushtrimin e tri detyreve që i përkasin i peshvit, me mësu, pra me shejtnu, liturgjia, me sharfimi, adhurimi, lutja, bekimet, dhe mudheq. E mudheq nuk dhe me than me sundu, me komandu, me urdnu, por me i prengja Krishtit, i cilu vun shërbimin ton, e mori kryqin e vdicë për ne. Me shtarin personin e ti përfaqëson Krishtin, e përfaqësim në të folmën e përdiqme, do të me than me marë delegimin, e me zëvëndsu një tjetër, me fol në emën ti, me vepru në emën ti. Por në kish, Krishti nuk është i mungushëm, por është i pranishëm. Kështu me shtari përfaqëson Krishtin, për ju si në kuptimin që mungon.
Për këtë arsye meshtari vepron në emën dhe në personin e Krishtit. Krishti është i pranishëm në kishën e tij përmes të ngjallnit. Në veprën e meshtarit është vetë Krishti i pranishëm. Për këtë arsye meshtari vepron in persona Christi Capitis, në personin e Krishtit kryetar. Në vërtet Krishti ngjallën vepron përmes meshtarit. Tri detyrat e meshtarit sajt pjesëmarrjes në urdhni peshnor ne i shohim në veprimet e Krishtit gjatë misionit e tij dhe manen detyrën e i peshit dhe në kishën e tij. Kur mëson, shpall fen. Kur shugron, kur krijon bashkësi e kryen përmes meshës dhe udhëheq besimtarët drejt takimit final me Krishtin. Çka do të thonë me mësu? Ky është një problem i madh dhe që ne si meshtar na takon të na përket për së afërmi. Sot jetojmë në një kohë krize të thellë të edukimit. Kisha përmes meshtarit duhet të mësoj. Po jetojmë çaste e kohë shumë vështira ku njerëzit e kanë të vështirë me orientuar menimet, idet dhe veprimet e tyre. Pyetjet si nga vim, çka është bota, nga kush vjen, ku po shkojmë, çka është vujtja, çka është vdekja, çka duhet më bëj për me ky veprimet mira dhe drejta, cilat janë zgjedhjet tona të drejta, si duhet jetojmë, cilat janë vlerat që do ta mbështesim jetën tonë. E pra këto janë pyetje themelore që e shqetësojnë njeriu në kohën e sotme. Meshtari duhet që këtyne pyetjeve me u dhanë përgjigje. Po kështu dhe bota mundohet me u dhanë përgjigje këtyne pyetjeve, por pra nuk e bindin zemrën e njeriu. Nuk e dim se për çka jemi krijuar, si duhet të udhëheqim jetën tonë. Dhe ku do të shkojmë? Jezusi shikoi këtë shqetësim të turma e njerëzve që shkojnë me taku. Ishin shumë dhe pa bari. I pranoi gjithë. Ky është dhe funksioni dhe detyra e meshtarit, me vepru në personin e Krishtit, me bëhet pranishëm Krishtin përmes fjalës së tij. Në një botë të zhurmshme, plot rrëmuj dhe pa orientim. Por meshtari nuk duhet të përhap idet, mendimet dhe pëlqimin e tij. Meshtari nuk flet për vedi, as në emën të vet për me kriju durat rukitës dhe adhurus. Nuk të gjana për i vetës, por në këtë rrëmujën e përdiqme, në pamundësi për gjithë gjithje për jetën, me shtari mëson dhe shpall Krishtin, që është e vërteta, fjallën e ti që ndriqon, Eukaristin që bashkon. Me shtari udhëheq dhe mëson një mënyrë jete, atë me Krishtin. Me shtari du të veproj në emën të Krishtit, me përhap mësimin e ti. Me shtari se gjatë parë ka me shpall Krishtin, e jo më u këthy një punëtorë social për lavdhin e vetë, apo më ba që ka i pëlqen për me levdu njerëzit dhe një kusisht mësimin e Krishtit, ungjillin, rrëfimin, adhurimin, meshen dhe lutjen, i qetë si punë dy. Punëtorin social e banë kushdo, me shtarin jo. Për me shtarin që vërpron për interes të vetë pohonë që në Francesku, do t'ishe skamje e madhe, e vrofni, e mjerushme, nëse të e pasë atë ka që të pranishëm, pra Zotin, do të kujdeseshit për çfarë do lloje gjatë tjetër që ekziston këtë botë, e Zotin e lam mazdore. Meshtari do të jetë goja e zemra e Krishtit, ku përmes ti Zoti ynë vepron. Kështu, meshtari një për një sohet me atë të Krishtit, e kthehet në model për besimtarë. Meshtari e kremton Eukaristin e jep besimtarve, por i pari është ai që duhet të jetojë prej Eukaristis. Siç bën edhe dishepujt e Maosit që e njohën Krishtin, kur ndau bukën. Prandaj meshtari është i thirrur me mrenësu dhe me jetu një rrugtim të thellë, një jetë të dendur shpirtënore me Zotin, e kështu jeta e tij është një dëshmi e bukur për Krishtin e jo për lavdinë e vet. Atë çka Krishti dhe kisha themelume për i Krishtit na mëson, me shtore kërkona i pari me jetu, e mandej me shpall. Me shtore dhe gjithë së bashku, jemi një gjus dhe bëzbatus e mësimit e Krishtit, që është mësu syn. Në këtë pështjelim vlerash, që po shohim për dit, me shtore është zani ati që bërtet në shkretin. Me shtore du të jetë mbi të gjitha kulturat
dhe levizit të ndryshme në botë dhe du të sjellë për çdo njeri modelin e Krishtit, shëlbus dhe të afërm me çdo njeri. Prandaj me kry mirë misionin du të përmemsu, meshtari du të përgaditet për predikimin e dielave dhe të festave, e ndit të zakonshme, të formohet mirë për mes doktrinës e fesë. Tri gjithmoni informum me butime të reja teologjike dhe të vrej sheja të kohës. Shkemi shejt mësimit e jetëmve të kishës, studimit teologjike dhe katekizmi kishës katolike du t'jenë pjesë e përdiqme e ledzimeve të meshtarit. Ashmirim për atë meshtar që masimërën studimit filozofike dhe teologjike nuk ullet ma me ledzu, e kur meshtar e lënë mazore frëmimin e ti, dhe e kërkon një më pënu me krenari për mësimit që ka marë, e hum për vujtnin. E pra për vujtnia është vyrtyti që u të me dheq me shtarin për me komuniku mësimin e Krishtit. Me shtaria nuk është me fitu një pozicion shëqnor apo një siguri jete, për me shtaria na jepet për i kishës dhe jetot në bashkëpunim me i peshvin. Me shtaria nuk është pron e me shtarit, i jepet si dhanti. Meshtaria është përgjigje e thirrjes së Zotit për mu bë lajmtar të vërtetës së tij dhe jo të vërtetave të mia personale. Prej meshtarit besimtarët presin me shpall Krishtin, me shpall gëzimin që vjen prej shëlbimit, e përmes kësaj shpalle me e largu prej zemrave të tyne trishtimin. Besimtarët duhet me nigju prej meshtarit fjalët e Krishtit, jo fjalët e ti. Meshtari du të ketë parashysh se ma parë du të me fillu me pastru vetë vetin, ma ne me pastru të tjerët. Du të me keni i dishëm për para se me ba dishëm të tjerët. Du të mu ba dritë e ma ndej me të ndryqoj. Mi afru Zotit e ma ne ja i mi afru tjerët të Zotit. Du të mu ba shejt e ma ne me shetnu tjerët, të i këshilu e ullheq me urti. I dashëm Kristian, sot i e kremton meshën e parë. Sot në përdurët e tua ka me zbrit Krishtin e lëter. Sot për mes fjalëve të tua Zoti bahet i pranishëm në lëterin shej. Që kjo është mërkullia ma e madhe që vetë Zoti na ka besu ne, ta ka besu ty. Dhe Shën Francesku na kujton dinitetin e meshtari. Runi dinitetin tu jo vlazen meshtar, jini të shej, sepse është i shej. E si kurse Zoti hy ju ka në rumbi gjithë njerëzit, të ju besu këtë shërbes, kështu dhe ju dunje, respektonje e nërëni ma shumë se çdo njëri tjetër. Meshtari ka për detyrë më udhëheq njerëzit në gjana që i prekasin Zotit, me vëfru dhurata e me falë mëkatet. Krishti është meshtar për amshim, dhe që i falë mëkatet mes vdekjes dhe ngjalljes. Meshtari të banë pranishëm këtë veprët Krishtit. Kujto fra Kristian se besimtarët tanë e duen shumë me shtarin e fratin. E kërë privilegj nëse muj me qujtë kështu, nuk ashtë vej për e jona. Janë kenë martirët e fretit e mëdhaj, që kanë punu me poplin tonë, kanë jetu me ta, kanë ujgjuhen, zakonet dhe traditen, dhe kanë dhanë jetën për Krishtin. Prandaj nërimi dhe respekti e privilegjit që poplu ynë në rezervonë, nuk du të me naba krenar dhe egoista. Nërimi dhe respekti e privilegji du të me naba matë përvujt të i përnga Krishtit në darkën e mrame që mori peshirin e ulau kamp di shepëve. Edhe ti ruje fort nërimin dhe privilegjin që kanë me dhanë besimtaret. Shërbeju besimtarve dhe popë që tash besu me përvujtni, amelsi e zemër të but. Mik priti gjithë. Mos refuzo asë njëri e komuniko amel me gjithë. Ne kemi shumë besimtarë të mirë, noshtat më të mirë që ekzistojnë. E për këtë arsye duhet më ashpall Krishtin e me i dasht, me u prinj drejt jetës sa më shume. Nëroj e poplin si që ajtë nëron ty. Malësori e ka dasht dhe nëru fratin. E vjen me dasht dhe me nëru. Mos i vrasht, mos u dil kur i vranë për para. Sigurisht me shtaria nuk është një rrugtim paveshtesina, por lypë shumë lutje, adhurim, e më ba një me meshën që keme e kremtu. Mos lypë duresën për i tjerve, por ti
ji i durushëm. Atëherë dhe lodhja e përditshme ka mjalshu vendin fryteve që Zoti ka menzjerë për mes teje. Kujto persekutimin e fretenve dhe mishtarve gjatë diktaturës. Kujto si ata i qëndrun besnik Krishtit. Kujto për meshët që kremtonin fshehtazin burgje apo në kasolle ku jetonin. Ata nuk e mohun Krishtin, i qëndrun besnik dhe e dhan jetën për fenë e Krishtit. Kujtojet lumin i mëzot Vincenc Përnushit, Burgosun, që lypte drit. Kujtoj atë ma ti Përnushim, që në mes vështesinash i fali gjith. Kujtoj atë Bernardin Palen, i qitu në shkall të koridorit, vund të pritrahnave dhe shkelmave të gjeladve. Kujtoj atë Qiprianiken, nër tortura, i cilë nuk u kujdes për vujtet e ti, por jep të zemër e mjekot e plagë, e shpirtit dhe trupit, të Burgosëve të tjerë. Kujtoj atë Gaspar Sumën, që nuk lëshë rozarën desa edhe jetën për Krishtin. Kujtoj atë Serafin Kodën, që shikimin e mramë të ti në basë shumë tërturave, ja kishtë lëshu zojes, se cilis ja besoj shpirtin. Kujtoj atë Gjën Shlakun, me shokët e tjerë, natën para se kje e dhanë gjykimi për dek, lutëshin e knonin litanit e zojes. Kujtoje atë Bernardin Sërreqin, i brisht në trup, por i pasu në shpirt, edhe jetën mos me kalzu sakramentin e rëfimit. Kujtoje Dom Lazer Shantojen dhe Dom Lek Sirdanin, po gjithë martirët e tjerë, vujtët e cilve janë zitje dhe dëshmi për nesim e shtarë. Kujtoje parasije Frat Franciskan, e pjestari i provincës Franciskane Shqiptare, që për shekuj e kanë shpalë Krishtin venin tonë. Kjo provincë ka eduku, mësu e kriju kulturë, e përmesaj ka rujt identitetin tonë si komë. Provinca jonë, a gjithashtu e lavdishme, por edhe me plot martirë, që nuk janë frigu, e kanë dhanë jetën për Krishtin. Ata kanë mendimitësu për ty, ato kujtoj, edhe në provat e jetës dhe në vështësitë ndryshme që ke pas. Kujto se bashkë këtu, ku po thu meshën e parë, në vitet 30 shekullit të kaluam, fretit filluan me dy atri familje me nërtu kishën. E falë dureses e vështësive, provave dhe përvojtënisë të tyne, sot kemi këtë familit madhe me shumë besimtarë. Nuk ka shkene lehtë për ta me i qëndru besnik Krishti, e me ba këtë vepër të madhe. Fryti punës se ty në i edhe ti sot, fryti punës se fretëve janë dhe besimtaret që kanë ardhë me marë pjesë në peshën, meshën e partë të andën. Ashtë dëtyre jotja me i kujtu fretit që të kanë parapri, sepse tashma janë pjesë e traditës tonë, meritojnë vëmendje dhe kujtesën tonë për punën e madhe që kanë ba. Kujtos se dhe ata që të kanë ndjek në thirin tane, që të kanë mësu hapët e partë fes, kanë formun kuvend dhe në seminar, nderoj dhe respektoj, sepse janë kënë pjesë e eqës tane e misionit tante. Kujtos se meshtaria jetot në bashkëpunim me i peshvin, dhe kështu në gjinin e nanës kishë. Në çdo mënyrë tjetër e tjetumit me shtaris, ashtë e gabume. Kujto si je frat dhe kemi jetu me shtarin në provincën franciskane. Kemi u bind e kanë me të bind. Me shtaria e veshën me butësi, përvujtni, komunikim të mirë, e ban jetën vlaznore matë bukur. Krishti ashtë me shtari i vërtet. E gjithë na tjertë jemë shëptor dhe kemë dëtyrë mi pri grigjes drejt jetës sa më shume. Me shëlbim e me bekim me shtarin, e kjo flevdu Krishti. Qohë në më kam. Ti lutëm e Zotit atit ton të mirë, për kishën, për bashkësin ton familitare, për i peshvin ton rokun, për popullin tonë, si dhe për të gjithë njerëzit. Lutëna atë e thanë, një gjoja o Zotë të lutjen tonë. Një gjoja o Zotë të lutjen tonë. Për papën Franciskun, i peshkvit
meshtart, rregulltarët e rregulltarët, që në misionin e tyre të jenë të udhëhequr nga Jezusi që është bariu i mirë. Të lutemi. Për Fra Kristianin, që shpirti shenjtë ta drejtoj dhe ta ndriçoj në të gjitha dhuratat dhe hiret e nevojshme për të përmbushur me besnikri misionin që Zoti i ja ka besuar, të predikoj fjalën e Zotit dhe të punoj për shpëtimin e shpirtrave. Të lutemi. O Atë i mirë, të lutemi për kishën e shenjtë, që t'i japësh thirrjet e shenjta meshtarake, që mos të mungojnë meshtarë të shenjtë dhe të përvuajtur në vreshtin tëndë. Të lutemi. O Atë i mirë, mbushi me hiret dhe bekimet e tua prindrit e Fra Kristianit, të cilët e përkatitën birin e vetë si fli të pëlqyer ty, e të adhuruan krejtësisht për të kenë në shërbimin tënd dhe të vëllaut njeri. Të lutemi. O Atë i mirë, shpërblej me të mirat e tua qiellore të gjithë ata që ndihmuan meshtarin ton të ri që të vi deri te altari yt. Të lutemi. Për të gjithë ne këtu të pranishëm, që të mund të ndihmojmë gjithmonë meshtarin ton të ri dhe të gjithë meshtarët me lutje, me dashuri dhe bujari. Të lutemi. Të lutemi a Zotit edhe për gjithë besimtarët e vdekun, për gjithë të afërmit tuaj. Të lutemi a Zotit edhe për gjithë ata fretën që kanë shërbyer malsinë tonë, sidomos për ata që këtu në Tuz kanë shërbyer. Në vorët e Tuzit i kena 5 fretën që unë gjithmonë i kujtoj me madhë, edhe pse vetëm patër dedën e mirë e kam njoftë. E për gjithë ata që kanë nevojë për lutjet tona, ja paraqesim mëshirë Zotit e të lutna atë e thënë: një gjoje o Zot e lutjet tonë. O Krisht, ti erdhën botë për shërbimin e mbar njerëzimit. Te falenderojmë për kujdesin dhe dashninë tënde, pranuratën, vullnetin, jetën tonë, dhe vepro me ne gjithmonë për të mirën e vllaut njeri, ti që jeton e mbretëron në shekuj të shekujve. Amen. I bekuam je ti, o Zot hyj i gjithësis, prej bojarisa të morën bukën, që po ta kushtojmë. Fryti toks dhe i punës se duarve të njerëzve, do të bëhet për ne
buka e jetës së pasosur. I bekom jeti o Zot, hyje gjithësis, prej bojare i satë morën venën, që po ta kushtoj. Fryti hardhis dhe i punës se duarve të njerëzve, do të bahet për ne pije shpirtnore. Lutni o vlazën e motra, që fja ime e lejuaja, të dale pëlqyesh me para hyj ati të gjithë pushtetshë. Pranoj o hyj gjithë pushtetshëm këto lurata, që po t'i kushtojmë me përvojtni. Shikoje Krishtin tantë, që ashtë një heresh prif të fli, banë që unë i banë pjestari prifnisë së ti, të ta kushtoj vetë vetën vazhdimisht, fli shpirtnore që të të pëlqej ty, ne për Krishtin Zotin tonë. Amen. Zoti i qoftë me ju, t'inaltojmë zemrat, ta falenderojmë Zotin hyun ton. Për një men është punë e dejtë dhe e drejtë, është detyre jona dhe burim shpëtimi, te të falë në nërë gjithmonë e gjithkund. Ty, o Zot, ati shejtë, hyi gjithë pushtetëshem dhe jam shuëm, ne për Krishtin Zotin ton. A i prifti vërtet dhe jam shuëm, duke e themeluar trajten e përheshme të flisë, i pari të kushtua ty, si fli për shpëtimin tonë. Dhe neve, na urnojnë të kushtojmë në përkujtimin e ti. Trupi ti fliuam për ne, kure marrim në kungim,
na përtrin fuqi, le gjaku i ti derën për ne, kur e pim, na pastron për të gjitha mëkatëve. Le prandaj, bashk me engjuj dhe kryengjuj, me frone e zotnuës, dhe me të gjitha aralën e ushtrisë qëllore, po e kënojmë himnin e lavdisate, duke thanë papushin. Me të vërtetje i shenjë për i lavdishëm, o hyjë njeri dashës, qarë shumë i do njërzit, le i mbështet gjithmonë në rukëtimin e jetës. Me të vërtetje i bekuam është birit, i cili ashtë i pranishëm në mesin tonë, kur jemi të mlelun në dashnin e ti, dhe sikur sa të herë bari më nxansit e ti, në ashtjelën neve e shkrim në shenjët, dhe e thyen bukën për ne. Prandaj, po të lutna, o atim shirëshëm, dërgoje shpirtin shend, që ti shejtnoj këto lurata të bukës lëtë venës, që të bahen korpi e gjaku i Zotit ton Jezu Krishti. Ditën para munimeve, në darkën e ditë e fundit, mori bukën, e bekoj, e theu, u alan zansve të vetë lëta. Merni, e hani të gjithë prej ti, kjo është korpim, që do të flijohet për ju. Po ashtu, mori e kelkun, te falendroj, po alan zansëve të vetëve tha, merni, e pini të gjithë prej ti, ky është kelku i gjakutim, i beslidhje së rejle të amshuën, që do të derdhet për ju e për shumë njërës për faljen e mkateve, bajnë e këte ne për kujtimin tim. Misteri i fesë. Prandaj edhe ne o ati shajt,
përkujtojmë Krishtin, birin tënd dhe shpëtimtarin ton, te cilin ne përmundimet lëvdekjen e bane të hynte në lavdinën gjalljes, e të qëndronte në të djathtën tënde, deri në ardhin e ti të dytë, kumtojmë veprën e dashnisë sate, e te ofrojmë bukën e jetës dhe kelkun e bekimit. Shiko me mirësi kushtin e kishës sate, të cilin shpallim flinë pashnore të Krishtit, që u dërzua për ne, dhe banë që me fuqinë e shpirtit të dashnisë sate, ne që kungohemi me korpin dhe gjakun e birit tëndë, tani dhe në amshim, të numrohemi ndër gjymtyrët e ti. Na forcon bashkim o Zot të gjithë ne, të cilët na ke thirrë rreth sofrës sante, bashkë me papën ton Franceskun, me arxhipeshin ton Rokun, me gjithë peshqit, meshtarët, diakonat, dhe marë popullin tanë që tu ecë në rrugën tënde, në fe dhe në shpresë, të mund të rrezatojmë në botë një gëzim dhe besim. Letë bjerë në men, për vlasët tanë e motra tona, që flenë e pashën e Krishtit tanë, edhe për që të vdekurit, fene cilë vetëm ti e ke njohën, banë gëzojnë dritë e fëtëresate, dhe në gjallën në dhurëjo për të sinë jetës, banë që dhe ne, në fund të këti shtektimi mi tokë, të arrim në banesin e amshume, ku djetojmë gjithmonë me ty, dhe në bashkim me stumës marit që të hylinëse, me apostu martirë dhe me gjithë shajtit, të alëzojmë ty lavdinë tonë në për Krishtin, birin tanë. Në për Krishtin e me Krishtin dhe në e Krishtin, ty o aty gjithë kushtet shëmë, në bashkim me e shpirtin shëmë, të kjo këta të e rabdi, për të gjithë shekuj të shekujve. E tash si vlazën e motrën Krishtin, t'ja drejtojmë ati ton qëllor atë lutje që vetë Krishtin e ka mësua. Ati u, që e në qërë, që e në kjo të rëndi, partë në një një të vetë, u bahë në e se u të, që në qërë ashtë të vetë, u kemë të të përbishme, e për në besë, e ljena i ne e fajtë në patë të të të, si ljena në fajtë të ta, e mos në lërë të në në aliro po të lutë në o Zotë prej të gjithat këshijave, dhe përmirësim tande, në jebë pacën ditët tona, e nësajt e mshiresate, do të lirohemi për gjithmonë prej mëkatit, e do të jemi të sigurt prej çdo turbullimi, duke prit shpresën e lume, ardhen e shpëtimtarit tonë, Jezu Krishtit. O Zotë Jezu Krisht, ti u ke thënë apostëve të tu, po ju la paqen, po ju ja paqen time. Mos i shikon mëkatet tona, por fenë e kishës sate, jep jasaj si pas vullnetit tëndë, paqe e bashkim, ti që jeton e mretnon shekujt shekujve. Paqa e Zotit kjovë gjithmonë me ju. Jep një njëri tjetërit shenjën e paqes. Thank you.
Ja qenë gjihyt, ja e që ishlyen mkatet e botës, lumata e qenë të thirun në gostin e qenë. Nu parola spune.
Te lutemi. O ati shajt, ti me forsove me buken qjelore, e me gzove me kelkun e beslidhje sere, banë që të shërbej ty me besnikri, dhe ta qkri jetën me guxim e me dashni, për shpëtimin e njerëzve, ne për Krishtin Zotin ton. Amen. Unë tullim i pak. Por dashnë të dhe motra, në fungë saj me shajte, saj me shajte e fort gëzume, që kërëm do fra Kristiani, përrejt vetë bëjt disa falendërime, në me në familisë, e në me në bashkësison, këtu në tozë. Përshënës, në veçantë, vikarin Gjerel, të i përshvi shkodër pult, në domë Nikolin Tomaj, të i pranishëm, delegatin Gjerel, Padri Ivan Cezar, provincialin ton, që njoftë mjaftë njoftën edhe për ju, që ka pranë 4 vjetë tunë malësi, Padre Pashko Gojçaj, falenderoj e përshëndes edhe motrat, nërveçant, motrën Olga Dulaj, provinciale, me gjitha motrat tuja, e nërveçant motrën Katrin, bine kësaj familje. Përshëndes familjen e fra Kristianit, nërveçant babën Zef, e nanën Lul, e gjithë ju, kushin e fra Kristianit, motrën Gjina, e lejme në Amerikë, për aba a kushtua motër, ashtë tashma motër me kushtet përjeqme, i rojmë dhe saj shetni, një jetën e saj. Përshëndes, dy fretit e ri, që zdje janë shëgrua me fra Kristianin, që shpërdanë dhe kugimin, fra Valentinin e fra Jakun. Përshëndet organet qytetnore në nënkryetarin e komunës Tuzit, zotni Ivan Ivanaj. Përshëndes e falenderoj shumë restoranin Troja, i cili e ka dhënë krejt sallën falas sot për ftuamt e fra Kristianit. Përshëndes po ashtu edhe televizionin tonë, pra Boinin, i cili sigurisht në përmjet valve tina edhe në Amerikë të afërmit, gjithë ata malësor, kanë me pa këtë mesh gëzoshme. Lëve vazë modra të falendroj e të përshëndes dhe familjen e fra Valentin Tinaj, e nërve që andu të falendroj zotni Anton Tinaj, i cili jo të mua e fra Viktorin, kër ishim në Amerikë tash, por gjithë me shtartë, i afron e i donë. Edhe njëherë pra shumë faleminderit, zotin Anton, e gjithë zoti t'i ktheft në bekimet e veta në familjen tane, e suksese edhe për punën e madhe që po bani për familjen tuaj pa me ndërtu kishën në Vërmosh. Ju lumt. Por i dashtun, fra Kristian, ishte data 18 shtator, kur era me të martë shtëpia jote, me qua në Shkodër, me vazhdua formimin tanë si meshtar. Sigurisht atë që ka prajtojmë tanë në meshtartë, e prajtojë ti, masinana jote të rogu dy herë, erdhë prapë makinë, të rogu dhe herë tjetër, aty së mundi durerë të mau. E kujtë atë moment për asysi në meshtarë gjithë e prajtojmë këtë moment damis. Por ama sot, Kristian u këtheve me shtarë. U këtheve me shtarë, të u thanë meshën e parë, këtu në famulli tane, një meshë i jarë zakonisht e pritun për ne. Për asysi meshën e funit, që në meshtarë i ri, ka thanë këtu në malësi, ka kenë Patër Prela para 34 vjetëve. Një kohë shumë e gjatë. Unë shpresoj si Kristian, ti nuk kemi prit, as shumë sa ka prit Patër Prela, por ama shpresoj si sa ma parë, kërë me pas edhe fretën tri. Fretën si të bon janë, fryti i një lutjes sa i fëmullije.
sigurisht me festën që kemi pas sot meshtane, ndërsa ke fillua detyrën tënde si meshtari, si prateri, ashtu ta tha dhe predikuesi, po ta përsiston, Kristian, Patër Kristian, veshu me armët e përvojtnis. Janë ato armët cilat ku nuk kanë dështua për një meshtar. E di se gati e stane të predikon të gjithën kemë bëhas kundërshtime, mos u lol, gjithmonë e ke Krishtin me vetën. Du të apërësit dhe një gjatë jetër, e kja është ajo që ka gjithë meshtar që bëhet ashtë e birë i një venit. Kristian, ajo që ka ty ka me të një mua shumë, një jetën tane me shtarake, ka me genë se ti e birë Vuksa Lekajsh, i e birë Hotit, i e birë Malësijet. E duken se i e birë i këti venit, mos haro kur, se kene jote malësor, ka me të një mua shumë dy tyren tane me shtarake. E në njërve qëhandë ka me të një mua a i vërtyt. Qithiret, vërtyti i zemër gjansis, si dhe ka pas malësori me vetit. Përësuj, Kristian, mënoj të kesh këtë vërtyt. Trashikuam shekull ma shekull e dhe ti gatë të tyrestane me shtarake. Gjithmonë mënoj ju, me nërua gjitha ta me shtarë që ty të kanë paraprinë, qështë e patë Andreja Gjekaj, Gjurashaj, te patër Kola, Berishaj, te patër Pashku, Gojqaj, te patër Franin, Dushaj, e patër Prelen, gjithmon t'i kesh, nërim se t'i e pasarësi një gjeneratit e cila e kanë dashtë këtë ven, e kanë kushtu jetën e t'yne për këtë ven. Edhe njëherë pra, fra Kristian, truj shetin jetën tane, e shpresojmë se keme kenë bekim për kishen, keme kenë bekim për provincën tonë franceskane, keme kenë bekim për popullin e Zotit. Mas patër Mirashit duket e tepërt me fol, por sepse ai tha shumë gjëra të bukura, shumë gjëra të mira, por prapo atë që kam përgatitur, po mundohem me bashkëndar me ju. Thonë se me predikuam vjen me predikuar, por kur më duhet kështu me fol, nuk jam shumë i Zoti. Po më falni nëse gaboj. Në përfundim të kremtimit eukaristik, dëshiroj të bëj disa falëndrime. Psalmisti pyet: si kam mja shpërblye Zotit për gjitha të mirat që mi kalan, edhe përgjigjet, e bashkë me ta, përgjigje me dhe vetë. Sepse Zotit vërtetim kalan shumë, pa meritën teme. Kam me naltua kelkun e shëlbinit, ty kam me të kushtua flin e ladit, e menerim kam me thirë emnin e Zotit. Zotit ka kenë gjithmonë me mua, që shadit që a im ka thirë, a im ka me të besnik. Pavarësisht që vetë atina nuk jam kënë gjithmonë besnik. E shohë se a i vërtet ka kënë besnik me mua. Sepse unë e Zoti kena ba një marveshje. Kur jam kënë në 14 vjeç, e kam një thirën e Zotit. Edhe për 2 vjetë e kam pa shumë shtirë që me pranuatë. Deri sa jam dërzua. Por i kam thënë Zotit, atë që unë po e filloj, ti kryje për mua. Edhe vërtet, Zoti e ka kryje për mua. Zoti ka kenë për mua gjithmonë i pranishëm. Nduket gjitha këto vite që kaluan e tashmë 9 vjet, që kam shkua për fratë, si kurse dite e djeshme që kaluaj. Duket sikur se Zoti më ka marrë në perën dhe më ka prunë sot këtu. Atë dëshirë që kam pasë në zemër, që në ditë me e kërëntua këtu meshën e parë, që e kam pritë me pa durim,
Zoti e ka realizua, sepse Zoti i njeh ato dëshirat e zemrës, ato dëshirat e sinqerta, ato dëshirat e pastra, edhe se cilit ja plëtson, por vetëm na nuk do të me bjerë besimin në ta. Kalojmë vërtet në për shumë vështirësi, edhe unë, si ta njerëzit tjerë, si ta në bashkëvllaznit e meshtari, kam kaluan për vështirësi, por Zoti ka kenë me mua. Për këtë, e kam zgjile këtë motët me shparë, që vërtet kam me naltua këtë kelkë, e kam me kushtua këtë pli, edhe me njerim kam me thirë emin e Zotit, që është dashni. Falenderimi i parë i shkon hyjtatë, ne për Jezu Krishtin në shpirtin shenjë, që janë burimi çdo thirrje. Aty në ju kjoft nera e lavdia në shekuj. E falenderoj arxhipeshvin e Shkodrës, im Zot Angelo Masafrën, që më ka shugrua për diakon e para dy ditve për meshtar, dhe që gjithmonë ka tregua dashnia të nore ndaj mejet. Përshëndes edhe arxhipeshvin e Tivarit, im Zot Rok Gjon Leshoj, dhe e falenderoj për mbështetjen e tina. Falenderoj për praninë e ti, delegatin e ministrit general, Pater Ivan Cesar, që ka të ejë këtu për mua, i kam thënë para dy ditve se kam meshën e parë shtunën, edhe tha kam me të ejë për ty, e falenderoj nga zemra. Po ashtu, falenderoj edhe ishë delegatin e ministrit general, Fra Lovro Gavran, që ishte në shugurimin temë, por sot për arsyet ndryshme nuk është këtu. Falenderoj provincialin e provinces tonë, Pater Pashko Gojqa i këtë i pranishën, i cili ka kënë për shumë vjetë famulitari Tuzit. E falenderoj për gjithë mbështetjen që më kalon, që kur isha fëmi, e kujtoj, kur isha i vogël, vetë jam rritë të dajat. Por, daja nuk e priti këtë gëzimë, që atë shumë e ka dëshrua. Ta shma besoj që ai gëzon me Zotin e lutet për mua. E kujtaj kur vinë të Patër Pashko atje, se e dini ju malësor se i kanë pëlqyë dominat edhe vishin busemit, e gjithmonë në ta kam pa një fratë shemull, edhe më katër hek dhe me thonë sile atina, fjalët e tina. Por sidomos që është në moshën 14 vjeçare, që më kam shtetë gjithmonë, si një atë i mirë, që më ka këqilua edhe më ka një mua gjithmonë. E falenderoj nga zemra për çdo gjë që ka bërë për mua. E Zoti ja shpërblef me të mirat e veta, e dëshiroj jetë gjatë e nimin e Zotit në shërbimin që Zoti në përmjet kishet ja ka besua me drejtua provincën tonë. Përshëndes dhe falendrej për praninë e ti, se vendësim peshvin e Shkodrës, Dom Nikolin Tomën, që është këtë i pranishëm. Falendrej famujtarin e Tuzit, Patër Mira Shmarinaj, për shtë gjatë që ka pa për mua, e sidomos këto ditë që i ka takua mu lodhë me organizua këtë me shajtë e shumë gjana tjera. Falendrej nga zemra dhe për fjalët, edhe detalet e bukra që i bashkëndave me nesot atë ditë kur më ke marë me më qonë Shkodër, që ishte 18 shtator 2013. Falenderoj bashkësin e bajs që disa janë këtë të pranishën e disa tjerë s'kanë muj me kënë. I falenderoj për mështetjen e për shdo gjatë që kanë banë për mua, sepse aty kam shkua si fratë me kushtet përjeqme. E ata më kanë zitë, më kanë një mua, më kanë mështetë që më ba diakon e më shëgurua me shtarë. I falendroj nga zemra. Falendroj edhe famujtarin patëndojen që shumë herë më ka dhanë mundësin që me predikua fjallën e Zotit e në kishën e bajsë. Kisha e bajsë nuk ka kishë e vogël, por është kishë e madhe. Falendroj që ka pas besimin mua që mundi me ba këtë shërbim. Falendroj predikatarin Patër Vitor Demaj. Unë e kam ditë se është doktor i filozofisë, e ka doktorua para 10 ditëve, e isha me ta në Romë, edhe filozofinë e një mirë e kam pas profesor, por nuk e kam ditë se është edhe kaq predikatari mirë.
Noshta unë se kam ti e kaq me vëmendje, por sot është shfaq vërtet predikatar i mirë. E falënders me gjithë zemër për çdo gjatë që ke bënë për mua, që më ke mbështet, më ke ndaj afër, më ke këshillua, që sot unë me kërmtua këtë mishë të parë, edhe mos mund dërzua. Falënders për zemrit. Dëshiroj me falëndrua në veçantë ata që kanë ardhur prej largë, Patër Marko nga Bosnia, i cili ka kënë mësuar si jam i noviciatit në Livno, në Bosnia. Fra Nikolën, fra Dritonin, fra Antonin, ju falëndroj për ardhjen tuaj, sepse keni lanë dikush ka lanë shkollën, dikush ka lanë familjen, edhe keni ardhë, sepse keni respekt për mua. Zoti ja është përblef me të mira. Falëndroj Patër Aleksandrin që ka ardhë nga Kosova, dhe përshëndes gjithë fretnit e bashkësisë Gjakovës, që sa herë kam dalë, jam kënë si në shpitë teme, dhe me thanë, Gjakovë kur dalë, jam barabarësi kur vinë në tuzë, i falendroj për pritjen e tyne që gjithmonë kanë pasë për mua. Falendroj të gjithë ju, dashtën, vlazën, meshtari, që sot keni lanë punë dhe obligimet tuja, e keni ardhë për me falendrua Zotin bashkë me mua. Zoti, u ashtë përblef me të mira, e u premtoj që gjithmonë kam me kënë i gatshëm, Për muni mua atë satë, muni atë satë di, mos më kurseni, sepse si kurse dha Patër Vitori, edhe unë gjithmonë atë e thomë, meshtari nuk do të me kenë një punëtor social, por me ban punë në meshtarit. E kjo është që mua më pëlqen, me ban punë në meshtarit, ditën e natën, atë e ku është nevoja. Këtu e pranishme është edhe provinciale e motrave të Zojës pa përlyë me motër Olga, e cila për shumë vjetë ka shërbyen familjen tonë. Falendroj motër që ke ardhë. Falendroj diakonat, Don Fationin, të dioqes Shkodrës, edhe Patër Emilianin, që është karmelitan, e cili me 28 ka më shugullo për meshtar, edhe është karmelitani i parë shqiptar. Falendroj Fra Vincencin, sermonierin, se pa të ashtë shumë kisha gabua, por falendroj që ashtë këne i pranishëm, edhe falendroj që gjithë morë një më ka pështetë, në këtë rrugë që unë kam zgjellë. Fra Vincenzi me njëtë që është në 2009, edhe ka ka një prej fretenve që gjithëborën më ka nëzitë për më ba fratë e meshtarë. Edhe pësa është italian është shumë mirë. Ashtë italian për e ka në ashtetësin shqiptare. Ashtë pe dukagjinit, të atje dikon rëthina. Falendroj klerik të fretenve këtë të pranishëm dhe seminaristat e seminarit diocezan me Shkodrë. I falendroj gjithë ata kolegë që gjatë 6 vjetëve të formimit të më seminar, dhe më thonë në institutin e filozofis e teologjis, më kanë nëjë afer e këna kanë si vlazën. I falendroj që më kanë pështetë edhe në studime, edhe në jetën e përdiqme. Përshëndes dhe falendroj të gjithë rregulltarët dhe rregulltaret që jeni sot këtu, dhe ata që për shkaqet ndryshme nuk kanë pas mundësi që t'je nësot këto. Falenderoj edhe të gjithë mësuesit e formimit që kanë pas në këto vite, që është atreja që kanë filua, që i pari ishte Padre Nuncio, mrapa në Itali Padre Davis, mrapa në Bosnë, si që thash Padre Marko, në Shkodër Padre Aureli, Padre Ilia, i falenderoj për çdo gjatë që kanë banë për mua. Edhe pse unë kam ditë me kanë edhe faqezi. Falendroj dhe përshëndes gjithë profesorat e Institutit Filozofik e Teologjik në Shkodër dhe drejtorin aktual të studimeve, Dom Simon, dhe ish drejtorat, Patër Marin i Paratorin dhe Dom Lorenzo Rësetin. I falendroj për atë që kanë kanë landë, me thanë, atë fejnë, atë besimin që atë kanë pas, e kanë bashkënda me ne që na mu formuan për me kenë, me shtarë, të dejtë ashtë në sikur se Krishti dëshron e kisha e tina. E falendroj Zotin për gjitha ta persona që në jetën teme i kam takua, sidomos në ato vendet që kam ban formimin, në Shqipni, Itali dhe Bosnje. I kujtoj me shumë malat e besimtarët të afrëm që kanë kaluar prej kësa jetë në jetën e pasosën. Besoj se gjitha ta gëzojnë, edhe pse fizikisht nuk janë ma në mesin tonë,
por besoj që e lutën për se cilin për nesh. Zoti, u a shpërbleftën atijet për çdo gjë që kanë bënë për mua. I falenderoj të gjitha motrat që kanë shërbyer familjen tonë, e do me veçua një motër që ishte ditë e hanë e kishim katekizëm, edhe tha ti Kristian të në kur kemu vesh ministrant, e si isha vesh kurë, e kisha frike, e kisha qef, por edhe në vesh ministrant, edhe qysha ditë gjithmonë kam vazhdua. Në është ta sikur se ajo motër mos të më kishtë të thonë, nuk e dija do t'isha sot këto. Ajo është motra një që shumica e njëni. Falendroj nga zemra për çdo gjatë që ka bërë për mua. Falendroj motrën Violet që është këtë në pranishme, që ka arë mas motrës Anita dhe më ka mështet, motrën Angelin, motrën Bernardin, motrën Ledvin, gjitha motrët tjera që në është të po harrojnë në një Renatën, të dhe me thënë këtë motra që kanë kënë këto vjetë, që unë kam kënë studime, kanë kënë familjen tonë, unë kanë mështetë saherë ka marë këto. I falendroj në qënti motrat për këto ditë që janë lollu, të ka të kohë me lollu, me pregadit krejtë, meshën e shenjtë, korin, zbukrimet, e çdo gjanë tjetër. I falendroj prej zemrët për çdo gjanë. Falmerës motra Violet e motra Bernardin, që vërtet e më shtetni e më respektoni saher që bikton. Korin që gjatë kësaj ko janë lodhë marë në ushtrime, por Zoti kam ja shpërblyer me të mirat e veta. Falendroj ministranta që i kena shumë të mirë, rinin e familjes që janë lodhë këtën të punua, të regullua vetin. Falendroj këshilin e kishë për punën e tyne. Edhe të gjithë ju dashtë në vlazën e motra që keni arë nga Kosova, Shqipnia, e ju që jeni nga Malësia, të gjithëve ju falendroj për ardhjen tuaj, për lutjet, dhe për çdo vepër të mirë që keni bërë për mua. Zoti, u a shpërbleft me të mirat e veta. Falendroj kamermanin, fotografin. Falendroj edhe ata që kanë arë për mua prej larkë, që është Hala, Tezia, që kanë arë nga Amerika. Edhe për shëndes se falendroj një botë shumë dhe qantë, që është vajza Tezës, botë Gjina, e cila para 20 vjetëve kujtoj që më ka thonë një gja. Unë isha është mi, 7 vjeqë. Edhe tha, unë po shkoj mu ba motër, e ti kur të rritë e shke mu ba fratë. Kjo ka këne para që më ka thonë. Për mrapave të kam harrua, por me kohën Zoti ma ka kujtua këtë gjallë. Falendroj motër që lutesh për mua, e kështu e kam një person të sigurt që lutet gjithmonë për mua. E edhe unë të kujtoj gjithmonë lutje e të dua fort. Dhe në fund, jo nga mos rëndësia, por me qëllimi kam lënë në fund, sepse thonë se Amelsin a lehet për në fund. E kjo është familja eme, cilë ti falendroj që më kanë rritë, edukua, që më kanë përkraqysh atë ditë që ju kam thënë se dua më bëa meshtar. Falendroj që askush nuk ka ke kundër, po si kur t'ishin ke kundër, kisha shko barabar, se e kam pak kërë fort. Në veçanti, dua me falendrua mamën teme, që është lutë gjithmonë, e le lutët gjithmonë për mua. E unë besoj vërtet që fa lutjeve të saj, unë jam sot këtu për pare jushë. Sepse Zoti i njigjon lutjet e atyne që lutën me gjithë zemër. Falënderoj mamë që më ke rrit. Më ke rrit, më ke edukua dhe më ke mbështetur gjithmonë. Kelkun me cilin kam kremtuar këtë mish parë e kam dhurat për një personi shumë veçantë, i cili për arsyet në ndryshme nuk ka mujtë me kënë sot i pranishën fizikisht. E aja është vlau jam i malë, i cili tash 20 vjetë është në Amerikë, por për shkaqet dokumentave, sot fizikisht nuk është, por besoj që shpirtnisht është i pranishën këtu me ne. Dhe në fund,
dëshiroj që shërbimin tem me shtarak mi a besua disa ndërmjetësive. Sparit ja besoj ndërmjetësi se Zojës Bekuame, besoj se ajo si nane mirë ka me mësua për me kenë meshtar si pas zemrës Krishtit, që është zemër but e i përvujt. Po ashtu shërbimin tem me ashtarak ja besoj ndërmjetësi se të lumit im Zot Vincenc Pranushi e shokëve martirë. Besoj se gjaku i ty në i derdhun për feja dhe leje, ka me mruajt prej rreziqeve e tjetës, e ka me mlan forcën që me i dëshmua Krishtin, gjithmonë sigur se e kanë dëshmua ta, e në rast voliqëshëm, e në rast pa voliqëshëm. Shërbimin tem, ja besoj e ndërmjetësi se patër Zef Tagaj, që ka kanë frati Hotit. Cilin e kanë vrarë bashkë me një kushnit temin, e besoj që gjaku, që ka derë për Krishtin, ka me kanë fare thirjeve të reja, sikur se ele është dëshmuan të vërtet, sepse unë jam frati i tret që kam dalë prej Hotit. I pari ishte Patër Pashku, Patër Frani, e unë jam i treti. Për këtë gjaku i ty ka kanë gjaku i ti ka kanë vërtet farë për thirjet e reja. Besoj që ai si martiri Krishtit gëzon prej qilit e lutët për mua. Dhe në fund, dua me ju kërkua vetëm një gja, që të luteni për mua gjithmonë, e unë ju premtoj që do të lutem gjithmonë për ju. Zoti ju bekoftë. E tash zbashkut me bashkëvllaznit e mi që e në shugrua, do t'i japim bekimin që vjen prej Zotit. Zoti i kjoft me ju. Amen. Zoti ju bekoft dhe ju ruajt. Amen. Ju ndriqoft me dritën e ftyrës së vet dhe pas të mshirë për ju. Amen. E kthesh shikimin e vet mbi ju dhe ju lasht bekimin e vet. Dhe bekimi hyjë të gjithë pushtetshëm, i Atit, e i Birit, e i Shpirtit Shenjt, artë e qëndrovë gjithmonë mbi ju. Amen. Atërë në fund, si që është tradit, me shtari ri ka menej para lëterit tu, e kush dëshën, vjene ja puth dorën, pra si që është tradit. Me e shaukyrje me bekimin që vjen prej Zotit, shkonin e paqe. Thank you.
Thank you.